standardit të dramës të migrimit dhe emigrimit masiv të shqiptarëve, të pasigurisë e arratises se e vetëmja zgjidhje e mbetur për të gjithë qarkun Kukës, të banorëve të Kukësit, Hasit dhe Tropojës, që me çdo mjet largohen drejt Europës e mëtej me gomone si viking në kalimin e ngushticës të Lamanshit në vitin 2022. Kjo është drama, koleg deputet, antar të qeverisjes. Kjo është drama e rritjeve të qeverisjes suaj për shqiptarët që kanë mbetur akoma në Shqipëri. Në mandatin e tretë të të njëjtës parti qeverisë. Kuksi i kandidimit për çmimin Nobel për mikpritje bujari është kthyer në qarkun e skames dhe braktisjes. Më i varfëri në Europë për rekord Guinness, me aeroport e stadium ndërkombëtar që merr frymë vetëm me ndihmë ekonomike për mira familje, ku i vetmi burim pune është punësimi si militant partije në administratën e fryrë të pushtetit. Koleg deputet, për gati një vit kam ndjekur me vëmendje, me qetësi e seriozitet çdo fjalë, debat apo replik tuaj dhe të antarëve të kabinetit qeverisës. Për sot nuk mund të rri pa ju kërkuar, kryesisht pjesës që ndodh pas meje, që të jenë që janë në atë detyrë për të shërbyer zgjidhjes dhe hallëve të shqiptarëve, për të dëgjuar e mbajtur shënime nga diskutimet e deputetëve për fshirat e atyre të opozitës. Bëni mirë të heshtni dhe mos kërkoni të gjeni dramën e keqëqëndrimit suaj në këtë sallë, tek opozita apo fatkeqësitë natyrore, tërmeti, pandemia apo lufta në Ukrainë. Mos harroni që siç e kam thënë në fjalën time të parë në këtë foltore, ju nuk jeni mbazhërancë morale në këtë parlament, ku edhe me të gjithë masakrën zgjedhore të 25 prillit, dua të ju kujtoj se në këtë sallë janë deputetët e opozitës që përfaqësojnë mbi 620 mijë vota shqiptarëve. Por më qenë se ju aty lartë mendoni se nuk ke nevojë për opozitën, dini gjithë shka, dhe shpeshherë silleni me cinizëm e arrogancë në debate pa kuptim, vetëm për të hequr vëmendjen nga dështimet. Dua të ju kujtoj se jeni po ju që keni hyrë në vitin e 10 dhe nuk mund të silleni çdo herë sikur jeni në 100 ditët e para të qeverisjes. Pasmarrjes së pushtetit me çdo mënyrë, mjet dhe aleancë të 2013-ën, ju me njëherë vendosët standartet të dyfishta që vazhdojnë ende sot. Një standart për të gjithë shqiptarët dhe të pamundurit që i gënyhet me premtime, dhe një tjetër standart për ato që i shërbyen e vejojnë të shërbyen pushtetit. Standartit të pamundurve që filloj me dhunimin e arrestim dhe mira krye familjarëve në pamundësi të pagesës energjisë elektrike, me shembjen e qindra shtëpive pa njoftim dhe pa kompensim, duke nxjerr zvarr me forcë pleq, gra, fëmijë, e vijoni të ndaloni akoma sot në emër të ligjit për ndërtim kotecësh apo për kontraband nafte me bidona. Dhe standardi atyre që me bikimin tuaj jepni qindra e miliona euro për tendra pagar, koncesione dhe incinerator, për gjenit si për marrës nga hiqi. Sot në kërkim për të qetë në ndonjë parajsë fiskale. Standardi atyre që në mes të kryqytetit shtojnë 5 kate dhe një palat të tërë. Dhe ju, me shfaqet e radhës, fyni çdo minimum të inteligjencës njërzore, se ato kanë birë brenda natës. Dhe në vend që ligjit të jetë i njëtë për të gjithë, dhe të dënoj shkelësit, të pamundur të bëjmë burg, nërsa për shërbëtor të pushtetit, qeveria kujdeset me ligjë për shkelësit e ligjit. Bërthirre për drejtësi. Drejtësis me 120 vota në këtë sallë të parlamentit. E ndërkohë për problemet serioze të klimës e biznesit, pak guxojnë të flasin. Dhomat dhe shoqata shqiptarë të biznesit nuk e pyet më askush prej kohësh. Dhe heshtja atyre blihet me tenderat dhe favorët e radhës. Dhe ju vejoni të sfidoni të zhbëni punën e një jetë të çdo sipërmarrësi korrekt, që ka kontribuar me dekada në punësim, prodhim, shërbim, eksport, në vendin me taksat më të larta dhe mbështetjen
më të vogël në rajon. Mendoni të kujdesini për amnisti fiskale, për parat e drogës e kanabzit që mbollët në gjithë Shqiprin, të parave të krimit e korupcionit që e këthyen Shqiprin në levatricin e pastrimit parave.